Në librin mësuesia si emision është përmbledhur angazhimi i Rifat dhe Nexhmi Hamitit që fëmijët shqiptar që jetojnë në Gjermani në përmjet mësimdhënjes së tyre të arrijnë të mësojnë gjuhën shqipe dhe kulturën shqiptare. Kjo monografi është promovuar sot në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës. Në Bibliotekën Kombëtare të Kosovës u promovua libri mësuesia si emision monografi për Rifat dhe Nexhmi Hamitin e autorit Nuhi Gashi. Ky libër ka në fokus kontributin e mësuesve shqiptar në diasporë për mësimin e fëmijëve dhe të rinjve shqiptar, gjuhën dhe kulturën shqipe e në veçanti kontributin e Rifat dhe Nexhmi Hamitit në Gjermani. Folësit e vlerësuan lart punën dhe kontributin e Rifatit dhe Nexhmis dhe gjithë mësuesve shqiptar në diasporë. Në të vërtetë janë dy personazhe nëpërmjet të cilave autori arrin të paraqesë jetën e diasporës, interesimin e pushtetit e të njerëzve tanë në Kosovë dhe midjet. Angazimin dhe indiferencen, dashurin dhe nevojnë për të bërë edhe më shumë për ta njerës që po delisin edhe sot gjithandej botës. E kam pas fatin që të jem një nga bashkë autoret e librave të parë edhe një nga bashkë autoret e vetë kurikulës mësimit Shqip në diaspor me kolegët si vetë shumicën prej tyre po isha sot në salë. Dhe kemi kaluar një pun mjaftë të vështirë të cilën po mos ishte Nuhiu me insistimin e ti, e cili shquhet për një sistem të fuqishëm edhe kur mbyllën dyert për para ti, besoj që ky mision aq i madh, do të thonë, nuk do të mund të realizohej. Shkolla është faktori themelor njërzor, sot është forma njërzore ma funksionale, ma e pranushme për i mendjes njërzore, për i homo sapiens të për jo, për mes cilës mbahet një kulturë, një etnie e tjera tjera. Rifat dhe Nexhmi Hamiti thanë se do të vazhdojnë aktivitetin e tyre që fëmijët shqiptar që jetojnë në Gjermani të vazhdojnë mësimet e gjuhës dhe traditës shqiptare.